Komisioni Qendrori i Zgjedhjeve në Prishtinë vendosi të përjashtojë 4 kandidatët e listës serbe për kryetar komune në veri të Kosovës në zgjedhjet e jashtëzakonshme që mbahen më datë 19 maj. 5 muaj më parë, 3 nga 4 kandidatë dhanë dorëheqje në shenjë proteste ndaj taksës 100% të vendosur ndaj mallrave serbe. Komisioni nuk siguroi 2/3 e votave për të certifikuar rikandidimin e tyre, me argumentin se në aktet e dorëheqjes ish kryetarët konsideronin Kosovën si pjesë të Serbisë. Komisioni i zgjedhjeve i quajti këto veprime antikushtetuese dhe vendosi si kusht distancimin publik nga këto deklarata ose zvendësimin e kandidatëve nga subjekti i politik lista serbe. Tashmë pritet që çështja të shqyrtohet në panelin zgjedhor për ankesa. Mos certifikimi kandidatëve të listës serbe nxiti reagimin e autoriteteve në Serbi. Presidenti Aleksandar Vučić nga Pekini u tha gazetarëve se ishte i tronditur nga paturpësia dhe guximi i Prishtinës, ndërsa e quajti vendimin shqetësues. Vučić paralajmëroi se këtë çështje do ta diskutojë me zyrtarët europian gjatë takimit në Berlin. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi shpalli 19 majin, datën e mbajtjes së zgjedhjeve të jashtëzakonshme në 4 komunat e veriut të Kosovës, të banuara me shumit serbe. 4 kryetarët e komunave, Mitrovica e Veriut, Leposaviçi, Zveçani dhe Zubin Potoku, dhanë dorëheqjen në fund të nëntorit të vitit të shkuar.